Në fakt, kjo është një pjesë shumë e bukur për ishë fitore, cila duhet duhet natyrën e vetë originale, por dhe të prejë mundësin për të rrishë turiste, a kuva më ishë të para për të rrishë këtë. Kjo është arsua se njërës të globën. Maliaj, se sa në këto pejzazh fantastik, në Vjos, në parkun kombëtar, në lumin më të bukur të Europës, në mbretreshën e lumenjve që e ka Shqipëria fal me Maliaj dhe Tepelenës. Na ka bekuar Perëndia, na ka bekuar Perëndia me këtë pejzazh. Na ka peguar Perëndia me lumin, na ka bekuar Perëndia me klimën, po sidomos na ka bekuar Perëndia me Memaliotët dhe gjithë Tepelenasit. Jemi, apo s'jemi, porta e jugut. Jemi, apo s'jemi ne qelsi i suksesit të turizmit. Po, apo jo? Është fantastike kur jemi të gjithë bashk në këtë natyrë të jashtëzakonshme, me Memaliotët e rinj, me Tepelenaset e vogla, të cilave duhet ju lëm një trashëgimi ashtu siç duhet. E kemi nisur punën së bashku me Edi Ramën, me Tërmetin, me Gjolekën dhe me Laertin, por dhe me Bledi Quqin, këtu, në qarkun e Gjirokastrës, ku kemi krijuar modelet më të bukura të bujqësis dhe të agroturizmit. Dhe na i kanë zili të gjithë, na i kanë zili këtë natyrë fantastike, por edhe njerëzit punëtorë. Jemi qarku me numrin më të madh të agroturizmit.
jemi qarku që po eci më shpejt në turizëm dhe në mjedis. Edhe e dini pse? Sepse ju e keni shumë të qartë si drita e diellit dhe si bukuria e hënës, se ka vetëm një mënyrë për ta zhvilluar këtë vend. Edhe ky është programi dhe vizioni i Partisë Socialiste, i Edi Ramës dhe i qeverisë tonë. Por nuk mjafton vetëm vizioni qeverisë, nuk mjafton vetëm programi i Edi Ramës. Në qoftë se këtu, në fshat, në qytet, në të gjitha fshatrat e Memalijait e Tepelenës, në qoftë se nuk ka njerëz të skuadrës sonë që i mendojnë projektet, që i ndërtojnë ato dhe ja propozojnë qeverisë. E pra, kjo është skuadra e Partisë Socialiste që e ka kthyer Memalijain jo thjesht vendin dikur të minatorve, po vendin sot të portës së vjosës, të vjosës së turizmit parkomtar që ne do ta kthejmë në destinacion europian. Prandaj punët e nisura, të dashur mish, duhet i vazhdojmë. Duhet i vazhdojmë që të ecim vetëm përpara. Vetëm përpara, sepse nuk mund të kthehet Memalia i pas. Nuk ka shans të kthehet Memalia i pas. E dini çdo më thon që të kthehet Memalia i pas? Do më thon që ta lësh Memalian në dorën e atyre që nuk e duan Memalian. Ta lësh në dorën e nongratës që nuk e di se ç'është Memalia, nuk e di se çfarë din të bëjnë Memaliotët. Nuk di se çfarë do më thon të jetosh në buzë të vjosës. Këtë e din vetëm skuadrat që udhëhiqen nga socialistët, skuadrat që ju i keni mbështetur. Dhe si mund të ishte ndryshe Tepelena? Nuk imagjinohet sot më Tepelena pa Tërmet Peçin. Pa Tërmet Peçin që e ka bërë Tepelenën portën e jugut. Nuk është çështje emri, është çështje vizioni. Edhe vizioni i vjosës, i qarkut Gjirokastrës, Çelsin e ka këtu. Derën e ka këtu. Që nga Memalijaj e deri në Dropull. Prandaj, në 14 maj, mos haroni, ne kemi vetëm një opcion, kemi vetëm një mendim, të ecim përpara, të shohim përpara, kur më mbrapa, sepse projektet më të bukura fillojnë tani. Prandaj, po ja jap fjalën Xholekës. Xholek, ti punon shumë vëlla, po duhet edhe të flasësh më shumë. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar zoti kryeministër, mirë se erdhe në Maliaj. Nderuar zonjë Kumbaro, të nderuar bashkëqytetar. Sot është një ditë shumë e veçantë për bashkimin Maliaj. Pasi na ka nderuar me ardhjën e tij kryeministri i Republikës së Shqipërisë, që është një event për gjithë bashkinë tonë. Siç e dini, ne kemi folur me prunë dhe dim të ecim vetëm përpara. Bashkia me Maliaj me marrjen e detyrës nga ana ime, ne krijuam drejtorinë e shërbimeve publike. Kjo drejtori shërbimesh publike ka ndërtuar një flotë moderne dhe sot ka ndërtuar me 10 kilometra rrugë me asfalt dhe 4 ura në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes. Gjithashtu një arritje e madhe e bashkisë tonë është programimi dhe bashkëpunimi me programet vendase dhe të Bashkimit Evropian, ku ne jemi fitues në disa projekte, siç është qendra multifunksionale, kopshti me drek, blerje mjeteve me 0 kilometrazh dhe shumë punë të tjera të bashkisë në Maliaj. Një arritje tjetër e bashkisë tonë është që për herë të dytë, si vjet në 5 maj, ne do zhvillojmë, do çelim sezonin turistik. Në bashkin ton kanë filluar të ndërtohen bujtinat e para, dy prej tyre i kemi këtu afër dhe disa të tjera në Glau dhe në fshatra të tjera dhe bashkia jonë ka rritur shumë turizmin. Ne do të vazhdojmë në këtë rrugë. Falë edhe mbështetjes së AZBR-s. Unë dua t'ju falenderoj zoti kryeministër për mbështetjen që ju i keni dhënë bashkisë tonë, duke mbajtur premtimet e dhëna për rrugën e agjencisë luftinjës Izvor dhe për rrugën Ballaban Berat që fillon së shpejti. Një kërkesë çakullore banorëve të zonës së Buzit që do ta ndryshojë komplet të zonë. Në emër të gjithë komunitetit, duke qenë se jemi këtu anës Vjosës, që është shpallur parkomtar, unë ju kërkoj, pasi ne kemi projekte për unazën
shëtitore në anës Lumit Vjos, që miqësisht ju të na ndimoni që ky projekt të realizohet dhe i Vjosa është Lumi që ja përqafon qytetin e Memalijet. Fitore, fitore, dhe vetëm për para me Partinë Socialiste dhe Kryeministrin Edi Rama. Faleminderit. Fjallën ja apë kryetarit Bashkisë Memalija i miku tim Tërmet Peçi. Kryetarit, kryetari historik i Bashkisë Tepelen, Tërmet Peçi. Mirëmbrëma të gjithë. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithë, mirëmbrëma. Një fjalë e urtë në anët tona, thonë që nipi mirë në gjanë dajo dhe unë falemderit shumë Partisë Socialiste, Laertit, Kumbaros, veçanti komandantit që kishte besim, dhe më bëri pjesë të historisë të tia të suksesit për Tepelen, Memalijaj dhe gjithë Shqipërinë. Shumë falemderit në njoja komandant. Slogani jonë është vetëm për para, kur në brapa, por prapo komandant ka një fjalë të urtë që thotë duhet të kthejmë kokën mbrapa nga vim që të dim ku shkojmë, se harrojmë edhe... Dhe për ta kthyer kokën mbrapa në Tepelen, ju e dini shumë mirë si ka qenë Tepelena, dhe në këto vitet e fundit, në këto vitet e fundit, me Partinë Socialiste, me qeverinë, dhe me Edi Ramën, ju e kini parë se sa ndryshime dhe transformime rrënjësor ka pësuar Tepelena. Dhe po të filloj unë tani për punët që ka bërë qeveria dhe që ka bërë komandantin Tepelen, duhet një natë gjatë shëndreu dhe i bie që të mbajmë komandantin këtu me javë të tëra, por do të thoshja që impakti i investimeve në Tepelen ka kthyer mbrapsh. Investime kapitale nga djemë dhe vajzat të Tepelenës tonë 40 milion euro investime. Është tregus i madh ky që do të thotë shumë kërkesa kemi duke përfunduar tani edhe planin e përgjithshëm vendor. Nuk ka Tërmet pa Partisë Socialiste, nuk ka Partisë Socialiste pa Tepelen, nuk ka Tepelen dhe Partisë Socialiste pa Edi Rama. Edi Rama, vëlla, të lutem. Rruga jon është e qartë. Është e qartë me Partinë Socialiste, me Edi Ramën që në 14 të gjithë ju dhe të gjithë ne të bemi një dorë, të mos votoni Tërmetin Gjolekën, por të votoni Partinë Socialiste dhe Edi Ramën të pa diskutuar në 14. Në datën 9 maj, më thot komandanti, në datën 9 maj, do të bëjmë një takim dhe unë këtu dua t'ju ftoj të gjithëve, takimin përmbyllës në Tepelen. Data 9 maj është shumë e rëndësishme dhe të gjithë ju, sidomos brezi i tretë i historisë, e dini shumë mirë sa e rëndësishme është. Kështu që në datën 9 maj ju ftoj të gjithëve të vinin Tepelen, që jo vetëm që ne kemi fitoren pa diskutuar publicitare, komandant, por në të gjithë qarkun tonë me Malia edhe në të gjithë qarkun do fitojmë, pa tjetër se nuk fiton Tërmeti, po fiton Partia Familja Jonë e Madhe Socialiste, Partia Socialiste dhe Edi Rama. Pse do ta mbështesim Partinë Socialiste? Po të qesë e i këshim bërë punët gjitha, qa do bëja unë? Unë se jam asë në një akademik i madhë. Ure, ua them trosh, nuk jam akademik, por punëtor, aman, jam munduar, dhe sa të kemi jetë dhe frymë, do t'i shërbej ati komunitetit dhe Tepelenës tim, time dhe tonës të dashur. Në Tepelen, derdije, e dini shumë mirë ju, që thashtë ta këthejmë pa kokën mbrapa, ishte harruar. Ishte harruar dhe nuk ka nevoj të bëjun histori këtu. Por Tepelena sot është një nyje lidhse e gjithë infrastrukturës rrugore ku lidhemi me Gjirokastrën, Sarandën, Himarën, pa kilometra me Lopsin, që është fjalë e dhënë e këti burrit këtu që këj po e thotë edhe s'ka e dini ju shumë mirë si i bënë, dhe një lajmë tjetër i këzushëm është që ne do lidhemi edhe me Përmetin, me Urën e Dragotit. Shumë investime kemi, më nuk kemi për këtë punë këtu, investime do t'ja kërkojmë kur të vinë Tepelen komandanti, për të vazhduar drejt zhvillimit të Tepelenës, që Tepelena të jetë jo më si çka qënë, duke u larguar nga Tepelena bi, djem dhe vajzat tona, punuar e shkolluar largë, por të kthehen në Tepelen jo më si vizitor, por si investitor. Roft Partia Socialiste e Shqipërisë
Roft populli i mbrekullueshëm i Tevelenës. Roft kryetari, komandanti, kryeministri Edi Rama. Shumë faleminderit. Dhe në 14 të gjithë së bashku për fitore publicitare edhe këtu. Publicitare më vajti fjala mua në fillim, publicitare e kemi bërë. Garantoj, pra publicitare e ke. Faleminderit, shumë faleminderit. Shumë faleminderit gjithëve për këtë mikpritje të bukur këtu në këtë vend kaq të bukur. Dhe unë do doja ta filloja duke u kthyer pak pas siç na porosit tërmeti, që akademik nuk është, po akademikëve ju jep ujin mbi shlugës. Dhe duke ju thënë që nuk baha mendja se imagjinonte ndonjërin nga ju që në Memaliaj do hape sezon turistik deri jo shumë vite më parë. Memalia ishte një nga vendet më të harruara dhe më të bregtisura, ku jo që nuk mund imagjinoj sezon turistik, edhe pse është në mes të një bukurie shumë të rrallë, por ku nuk mund imagjinoj fare e nesërmja. Ashtu si kundër Tepelena, ishte një xhep falco në anë të rrugës, ku ose njerëzit dilnin për të ikur për mos ardhur më, ose vinin për të bërë një ngushëllim për një vaki edhe iknin prapë. Dhe asë nuk mund të imaginohej që në Tepelen të flitej për turizm, e të flitej për agroturizm të ndërtuar me investimet e emigrantëve tepelenas, që gjithmonë më shumë po e kthejnë kokën aty në fakt ku kanë të ardhmen e tyre të sigurt në çdo pikë të Tepelenës, çdo pikë të Memalijet, në çdo pikë të Përmetit, në çdo pikë të këtij qarku, kushdo që ka një shtëpi të trashëguar nga gjyshrit, kushdo që ka një coptok të trashëguar, kushdo që ka një lidhje, ka një të ardhme, sepse të investosh kursimet e tua si emigrant këtu në këtë zonë, do të thotë 100% të kesh të ardhura më shumë se sa nga puna që mund të bësh për dikë tjetër atje në emigracion. Prandaj edhe Tepelenas janë ata që po i prinë kësaj vale të re, e cila është ende një vale but, ende një vale e qetë, por që i tjeni të bindur, që do shkoj duke u bërë dalg. Dhe në këtë zonë, nga Memalia e deri në Tepelen, do tjetë një nga destinacionet më të dëshiruara për turistët e huaj, mbani mend fjalën time sot. Nuk e di sa ju e njini Shqipërinë e mesme dhe sa jeni ndjeni për një bashki që quhet Belç. Belçi ka një liqen të vogël dhe ishte një tjetër gropë e madhe e mbetur mes plerave, mes Baltës, edhe mes dëshpërimit. Dhe kur unë pa ta thënë atëherë që ne këtu do ta ndërtojmë një destinacion turistik, edhe socialistët që na mbështesnin dhe që besonin tek ne qeshtin. Ju dukej e tepërt, e ekzagjeruar, e kot. Sot Belçi është kthyer në një destinacion turistik. Dhe është një destinacion turistik që rritet vit pas viti. Dhe nëse sot Memalia i bëhet gati të hapi sezonin e dytë turistik në historinë e vet, sepse ka qenë një vend i njohur vetëm për minjera, unë po ju them që sezoni i tretë, i katërt, i pestë do jenë gjithmonë e më kuptimplota, sepse edhe me këtë pjesë të bekuar të natyrës shqiptare, me vjosën që ne e kthyem në park kombëtar dhe me gjitha të vëmendje të madhe ndërkombëtare që ka marrë ky veprim i qeverisë tonë dhe me të gjitha ato investime që do të sjellë në një drejtim komplet tjetër nga investimet në zona të tjera, investime që janë investime në funksion të ekzaltimit të bukurive të mjedisit, në funksion të ekzaltimit të prodhimit vendas, në funksion të punësimit të djemeve dhe vajzave këtu për ta kthyer këtë bukuri në një të mirë për familjen e tyre, e ardhmja është absolutisht shumë më e mirë për të gjithë ata që vinë nga kjo zonë,
që do ta ken këtu dhe jo atje ku kanë ikur në migracion, në një kohë tjetër, kur askush s'do ne t'ja dinte, as për Memalijaj, as për Tepelen, as se ishin gjallë, as se s'ishin gjallë, dhe ndërkohë besnikrin dhe mbështetjen dhe besimin që ne kemi marrë këtu, kemi dashur, duam dhe do duam deri në ditën e fundit që do të kemi të detyrë, t'ua kthejmë në mbarësi, në mirësi, në ardhmëri. Sot, kur unë veja në Tepelen, andej lartë me tërmetin, s'kishte këm njeriu. Mblidheshin nga të gjitha anët, edhe kur i kemi thënë që do t'a lidhim Tepelenën me Bregun, dhe do t'a bëjmë këtë qark, dhe Tepelenën si tamam si një qëndër, ku lidhen të gjitha rrugët për të zbritur deri në Breg, aty s'më besuan. Që zakonisht mi kanë besuar fjalët. E u qua njëri, tha, shiko, tha, unë e di që ti e ke me të vërtet, tha, po mos e premto, tha, se këtë se bërja sa i bandi, tha, ti, tha, i gjatë ti, tha, po si e i bandë, si e i. Tani, unë nuk e sola këtu shëmbullin për të thënë që kush është më i madh, po e sola për të thënë që sot Tepelena e ka daljen në Bregdet. Dhe sot Tepelena dhe Memalijaj janë pika e parë ndalesës për shumë turistë që vinë në Bregdet dhe kalojnë një herë dhe këtej për të parë ç'bëhet këtej dhe ndalojnë, konsumojnë dhe mrekullohen dhe t'jeni të bindur që do të kthehen përsëri. Sot ne jemi duke bërë një projekt që e kemi dashur shumë ta bëjmë bashkë me Mirelën, me Tërmetin po e po, në Kalan e Ali Pashajt. Kemi një aset të jashtëzakonshëm atje që ishte komplet i fjetur, i mbushur me ferra, me splerave dhe njerëzit që jetonin atje në kala, jetonin në mes të mizerjes. Ajo kala që tani ka hyrë në fazën e dytë të realizimit projektit, do tjetë një tjetër pik që do të tërheqë turist, do të tërheqë vizitor, dhe do të kryoj vëndet të tjera pune për artizanat dhe për shërbime ndaj turistëve. Është koha që i kemi hyrë në një kthes shumë të rëndësishme. Një kthes shumë të rëndësishme dhe të gjithanshme pas shumë vitesh, dekadash, vëshirësi dhe pas tyre vitesh që na dolën përpara male vëshirësi të reja me tërmete, me pandemie, me dreqe me shejtan. Tani tërmetin tonë kemi të fortë, po ai tërmeti tjetër na shkundi keq. Kështu që pavarësisht gjitha këtyre, ja ku jemi këtu, jemi në një proces tjetër historik të rritjes më të madhe të rrogave ndonjëherë në Shqipëri, ku po e i kthejmë mbrapsh njerëzve, mbështetjen, besimin, durimin, sakrificat e tyre, sepse nuk është se ne nuk kemi dashur të rrisim rrogën parë, por duhet ta krijonim mundësinë. Dhe mundësia krijohet me punë, krijohet me durim, krijohet me shumë përpjekje. Dhe po e kthejmë mbrapsh sepse duam që njerëzve tanë t'u japim atë që ju duhet për të vazhduar të besojnë ke Shqipëria, për të vazhduar të punojnë për Shqipërinë, për të vazhduar të ndërtojnë të ardhmen e tyre këtu. Dhe nga 530 euro paga mesatare nga tani që ka filluar të rritet deri prillin e ardhshëm do të jetë në 900 euro paga mesatare në sektorin publik. Ndërkohë që edhe sektori privat do të shkojë përpara me rritjen e pagave se s'ka ku shkon. Pra jemi në një moment të rëndësishëm kthese dhe dallimi i madh, shumë i madh mes nesh dhe atyre të tjerëve që unë nuk e di ku e gjen kurajën vi këtu në Memalia i duan të marrin vota, duan të fitojnë. Po për çfarë duan bashkinë në Memalia? Për çfarë duan? Dallimi i madh është se kur ne marrim besim, ne e kthejmë besimin në të mira për komunitetet. Kur ata marrin besim, ata e kthejnë besimin në më shumë plera, më shumë papastërti, më pak shërbime, më pak ndriçim në rrugë. Shikojeni Shkodrën. E kanë marr besimin e Shkodrës verbërisht. Sy mbyllur 31 vjet që kur ka zgjedhje pluraliste vendore. Është qyteti
ku plerat vazhdojnë, mbushin kazanët, rrinë mbi kazan 2-3 ditë. Sepse ata nuk dinë. Dhe, po ju them dhe tjetrën, nuk e kanë fare mendjen. Pse e duan Bashkinë e Belenës? Për çfarë e duan? Bashkinë e Belenës gjanëm, as nuk bëhet fjalë, po me Malien, për çfarë e duan? Për çfarë e kërkojnë Bashkinë e Malien? Për ta marrë peng dhe për ta sjellë sherrin dhe hallin e non gratës bashkë me Like Floririn atje në Tiranë, për cilët tjeni të bindur, drejtësia vonon, e di që vonon, po s'ka shansë të arroj, ka gjithmonë e më pak shansë të arroj, për ta sjellë turpin e non gratës atje, këtu e për ta kthyer bashkinë një kështjell ku të futen ca njerëz, jo për me Malien, por veten e tyre, dhe për t'i bërë kashillëk qeverisë. Ndërkohë që qeveria juve ju duhet, me Malijet i duhet, te Belenës i duhet, bashkëtia ja i duhet, për të quar për para punët. Ma e keni dëgjuar që thonë Dirama po i kërcënon demokratët që po i dhatë bashkinë këtyre, nuk ka më bashkëpunim me qeverinë. Nuk është kërcënim, kjo është e vërteta. Dhe jo se zdua unë, jo se zduam ne të bashkëpunojmë. Por sepse është e pamundur me ta. Është e pamundur, sepse nuk e kanë mendjen tek projektet për ju. Nuk e kanë mendjen tek zhvillimi, nuk e kanë mendjen tek transformimi, nuk e kanë mendjen tek e ardhmja. Ju kanë mbetur ora aty ku e kanë pasur qysh në kryetherës. Të kapim që të kapim, të marim peng këtë bundemi, dhe të bëjmë sherë, konflikt, luft, dhe i sa të fitoj dhe dalje e jona. Për se qarë jemi ne? Shqipëria sot është në pozicionin e vetë më të mirë ndërkombëtarisht. Shqipëria sot ka ulse në Këshillin e Sigurimit të Kombeve Bashkuara. Shqipëria drejton dhe OSBE-n. Shqipëria mikpret samitin e Bashkimit Evropian. Për herë të parë Bashkimi Evropian del jashtë kufive të vetë dhe vjen Shqipëri për të bërë samitin. Qa do bëjmë në tani? Do t'i bëjmë gjithë kësaj bote mish e aleatës, që i kemi lidhur mbas vetes si asë njerë tjetër një kashillëk të madhë, duke thunë jo se ne kemi një non gratë që nuk e lëmë dot, aty ku e meriton, në të shkuarën. Prandaj, duhet i them jo juve se juve që keni ardhë deri këtu, s'keni nevojë për fjalët e mia, po duhet i them atyre që hezitojnë akoma, apo që mendojnë, no, unë jam i djathë, unë kam pasur gjyshin me ballin kombëtar, edhe unë nuk votoj dot për Gjolekën. Po pse s'voton dot për Gjolekën? Nuk votoj dot për Partinë Socialiste, nuk votoj dot për Edi Ramën se këta janë komunistë. Morë zotri. E para një herë unë i siguroj të gjithë këta që gjyshit e tyre do rrotullohen në varr 7 herë kur të vejë llafi andej në botën tjetër që këta i kanë dhënë votën dikujt që i bën kashillëk Shtetet Bashkuara dhe që është damkosur nga Shtetet Bashkuara si një individ i korruptuar masivisht dhe si një problem i madh për demokracinë, para një, sa për gjyshit. Ndërsa për sa i përket votës, vota nuk është tifozllëk. Vota është kë do marrësh në punë të të shërbej. Kë do marrë i komunitetin në punë që kur njerëzit dalin nga shtëpia ndashtë jenë të djathë, ndashtë jenë të majtë, rrugën e duan të pasër, nuk e duan e plera. Ndashtë jenë të djathë, ndashtë jenë të majtë, prindrit duan që vajzat e tyre, kur vinë vonë në shpi, ta ke rrugën të ndryquar. Jo, terë. Prindrit duan që kur qojnë fëmijët në qerë dhe në kopën në shkollë, atit kënë shërbim si duhet. Dhe këto gjëra, nuk i garanton asë kusht tjetër, sepse ka të reguar. Kemi 30 vjetë që e shikojmë, vetëm Partia Socialiste, vetëm kryetarët e bashkisë Partia Socialiste. Kështu që, ju lutem shumë, juve, dhe në 14 maj, bëni çmos, sidomos gratë dhe vajzat tu, kapni gratë dhe vajzat tyre djallëve dhe thojnë, mbyllë burrin në shtëpi brënda, në qofë se nuk e bin dot që të vijë dhe të vazhdojmë punën, mbyllë burrin brenda, sepse gratë nuk kanë kohë për të humbur, burrat kanë kohë për të humbur plot.
E pari u gra të ulen kafeneve dhe të merren me politikë, të flasin për... Jo, pse nuk vjen për kafene grat? Dhe pse këta që vjen për kafene kanë mundje mbrapsh? Kështu që bindini ato fqinjët tuaja që kanë taksiratin dike mburat me halle politike në kokë, që t'ju thonë, ndaloha ty tani se mua më duhet çerdhja, më duhet kopshi, më duhet shkolla, mua më duhet ndriçimi, mua më duhet pastrimi, mua më duhet që të rritet ekonomia këtu, që të vinë më shumë turist, që të rritet agroturizmi, etj, etj, dhe nuk më duhen fare hallet e non gratës dhe problemet e like floririt. Ka që thjesht është kjo punë. Ka që thjesht është kjo punë. Ndryshe, vëshqisohen gjërat kotë. Dhe u ka marrë të ju them, edhe me qëllim kemi ardhur me Malijaj, të ju themi që me Malijajt na jepni tani atë që na duhet, kontratën, ta firmosin, të vazhdojmë punën, 4 vjet tjera me Gjulekën. Gjuleka nuk është shumë i fjalve, por është i punve, është njëri që mendon për punën, njëri që i rrim mbi kokë punës, njëri që mbaron punë. Se nuk kemi që i bëjmë. Nuk mund t'jenë gjithë si tërmeti, që të mbyt me lafe, edhe që pastaj për punë se tërmeti e ka gjithër, punët mi lëmua, fjalet i mban vetë, edhe e ka mësuar gjën, ndjek punët, i themun, tërmet, unë do bëjtë punë, ndiqe, ndjek. Bëna i thotë komandanti, komandanti, hajde këtu, hajde. Tani, ku e ke ata, hajde këtu. Ju, se ka i grupi tërmetit, ishe këtu mbrava, që bërtiste o tërmet për ty do vdes, ku dihun, ku është aji, ku janë ata tërmet, janë cate? Ku janë, hajde, hajde, hajde. Hajde këtu, më. Vetëm për fishkëllima jeni ju, hajde këtu, më, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu, hajde këtu, hajde. Hajde, ma. Ua, që ke këta, ma. Bravo, hajde. Hajde këtu, ti, ma, hajde. Ashtu, hajde, ti. Kryesori, hajde këtu, hajde. Hajde këtu. Ti, po, që e me dy gjupa. Shiko, me dy gjupa, një e mban, një e vesh. Hajde. Shumir. Shumir. Ja dorë njërë. Ja dorë njërë, po, më falë. Hajde, hajde. Tani, hajde një këtu ju, kalema, hajde këtu. Tani, para se të shkojmë në mbjedim ato pëmët, hajdu, hajde, po, tërmet. Tashi, ti e mësuar me folklor, kështu i tani bashkë të dy bashkë me këta, pasaj të do vinë dhe gratë, tu e di unë, do gërcejmë, po jo, do gërcejmë paka të hëngë shasë dëmërën, atë, se me lapqe na fillon shiu, nuk duam lapqe, duam atë njërë, mirë, gati? Gati jeti, mon. Lere më këtë gjupë të një qështë. A, gjupë i tërmetit këtë? I kujtësh? I kujtësh? Po përse, mon, këtë a më banë gjupin të? A e në vete ju, apë, ja? Lere më gjupin të një këtë, hajte. Lere, se gjendja. Se gjendja, a i është imbrojtër për nga. 1, 2, 3. Hajte këtu, hajte. Hajte këtu. Hajde, gota, hajde. Hajde. Duar lartë ju shikoj gjithë Shqipëria. Hey, it's impossible.
Raman Filip.